Në ditën ndërkombëtare kundër korrupsionit, ambasada amerikane në Tiranë ndërsa thekson se është donatori më i madh në këtë luftë, nxiti qeverinë të veprojë më shumë. Korrupsioni kërcënon sigurinë, barazinë ekonomike, minon sundimin e ligjit dhe zbe besimin e publikut në institucionet qeveritare. Korrupsioni kërcënon të drejtat politike dhe lirit civile në nivel global dhe çon në gryerjen e demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë përkujtoi 80-torin e vitit 2003, kur Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi konventën kundër korrupsionit dhe theksoi kushtet që duhet të përmbush Shqipëria për integrimin. U bëjmë thirrje gjithë institucioneve që të intensifikojnë veprimet e tyre kundër korrupsionit dhe të nxjerrin para drejtësisë gjithë ata që janë të përfshirë në akte korrupsioni. Është jetike për të ardhmen e popullit shqiptar edhe për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve në këtë luftë. Korrupsioni nuk është i madh apo i vogël, nuk matet me pesha me shifra, është i njëjtë dhe dëmin e bën po njësoj, vetëm do pa kohë që ai peshku i vogël të rritet e të bëhet i madh, ndaj duhet frenuar që kur është cironk. Ndërsa kryedemokrati Basha përsëriti kërkesën për veting në politik. Është koha për një angazhim dhe mobilizim të të gjithë shoqërisë për të ecur me vendosmëri përpara në përballjen me korrupsionin dhe të korruptuarit. Për pastrimin e politikës nga abuzuesit dhe njerëzit e lidhur me krimin. Edhe ambasada e Gjermane në Tiranë thekson se korrupsioni është një nga pengesat më të mëdha për zhvillimin në të gjithë botën.